Dhe në fakt, gjatë kohës që ne flasim edhe zhvillojmë këtë intervistë, dëgjohen zhurma të punëtorëve të cilët po ndërtojnë. Shumë mirë që ndërtohet, po a është normale kjo? Ndërkohë që sezoni ka filluar. Shiko, normale nuk është, patjetër nuk është normale, por gjithsesi është një ritëm që duhet të vazhdoj. Po flasim për punë publike këtu. Unë në fakt përfitoj nga rasti dhe kërkoj ndjes jo vetëm qytetarëve në Blonjat, por edhe atyre që kanë zgjedhur Florën, sepse janë disa projekte madhore që ne duhet të paktën t'i çojmë në finalizim. Edhe një nga këto është edhe ujësjellësi, projekti i ujësjellësit të Florës. Në fakt ka më se 4 vite që ka filluar ky projekt, po për shkak procedurash mund të themi apo ngërçesh të vogla ka mbetur 5 ditë pa mbaruar. Kështu që të paktën kemi marrë edhe angazhimin maksimal të kompanisë që po bën këto punime, të mbyllen gjithë ato kanalet të hapura, sipërmos në pjesën dytësore të lungomarës, pa rruga dytësore që i bie mini UNAZ mund ta quajmë ne, që kanë qenë të hapura dhe kanë ndikuar shumë edhe të pjesa e cilësisë së jetës atyre banorëve atje dhe jo vetëm. Pse? Sepse nga që nuk është përfunduar, ngrihet pluhur. Rruga është jo e drejtë siç duhet, kështu që me mbarimin e këtij po themi kësaj ndryrye nga kompania do të bëhet edhe një shtrim i gjithë asaj e atij segmenti me qëllim që të kthehet në identitet. Pra. Dhe rezultati a do furnizohet Vlora me ujë të pishëm? Së shpejti? Do të rregulloj ndjeshëm furnizimin me ujë qytetarëve, ndërkohë që kemi dhe një projekt madhor me Bankën Gjermane për Zhvillim, me KFV-n, ai është një projekt 18 milionë euro për ujin e pishëm. Ka qenë një projekt pilot që u bën në Korç për ujin e pishëm 24 orë. Atje po funksionon shumë mirë edhe njëti projekt po replikohet edhe në Vlorë. Pra ai do të zgjasit 18 muaj në fakt, por gjitha segmentet apo kryesore brenda qytetit që janë çarë nga ky projekt do të mbulohen. Në të kundërt ne nuk mund të jemi në atë stadh që duam të jemi në raport me atë çka i ofrojmë vizitorëve në qytet.